Liridona Ademaj do të rri sot në fshantin e sajnë në ratës të gjakovës pas miratimit të kërkesës nga prokuroria. Laimi është bërë i ditur nga familjarë të 30 vjeqares. Adema ishte varosur fjithimisht në fshantin e bashkëshurtit në Cërmjan. Liri Dona Adema ju vra me 29 nëntor në rrugën dhe Alipa Lshishi në Pështin. Liri të njën arrestuar tre të dyshuar për organizimin e vrasës e saj, ndërta dhe bashkëshorti i saj. Nej Murseli dyshohet se pagoj 30.000 euro granit plavën për të ekzekutuar 30 vjeqaren. Për njarjen është arrestuar edhe nipi Murselit, ku shtrim kokolla, ish pjestari fësëkës. Gjukata themelore e Prishtinës në seancën e ditës së diel vendosi masën e paraburgimit ndaj tre të dyshuarve për vrasjen e 30 vjeçares Liridona Ademaj, ngjarje që nxiti reagime si në Kosovë edhe në Shqipëri.